Antarësimi i Malit të Zi në Aleancën e Atlantikut Verior i ka mbyllur një shteg influencës ruse në rajon, me gjithë paralajmërimet dhe komentet mbi këtë ndikim, i shefi shtabit të forcave të armatosura Jeronim Bazo e sheh Adriatikun si një liçen të NATO-s. Meraku dhe shqetësimi ynë është që këto vende të brishta nga kuptimi i institucioneve demokratike mos të krijojnë një terren të përshtatshëm për të shfrytzuar nga ana ekonomike fillimisht e më pas nga influenca politike të një aktori të tretë. Bazo thekson se gjithmonë ka përpjekje për ndikime të rrymave të ndryshme, përfshirë këtu edhe influencën ruse, por Shqipëria nuk është e ekspozuar. Në skakjerën e interesave geopolitike në rajon, në Europë, gjithsekush mundohet të shfrytëzojë zona influence, të shfrytëzojë të çarat dhe plasaritjet që mund të ndodhin në njërin kamp ose në tjetrin. NATO dhe ne nuk jemi në ndonjë garë me aktorin e tretë. Se kush do të ketë më shumë influencë në këto vende të brishta që nuk janë antarë të NATO-s. Ne nuk bëjmë lojë të pisët, në thonjza. I shefi i shtabit ka komentuar edhe pozicionimin e Serbisë në marrëdhëniet me Bashkimin Evropian dhe me Rusinë. Ata kanë zgjedhur këtë rrugë të mesme, duke mos i thënë jo, por përkundrazi duke aspiruar vetë që të jenë pjesë e kësaj bashkësie evropiane, ndërsa në kuptimin ushtarak të fjalës kanë zgjedhur të luajnë sërish në mes të rrugës, jo duke qenë antar të Aleancës Euroatlantike në kuptimin e NATO-s, por duke ruajtur dhe fijet e një lloj barke shpëtimi, nëse do ta quaja, dhe me aleatin e tyre të vjetër strategjik, rënjen filoslave